بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، të gjitha falëndërimet i takojnë Allahut të madhruar. Vetëm Allahun e falëndërojmë, vetëm Allahut i mbështetemi dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, pa dyshim se një prej proceseve me të cilat përballet njeriu në jetën e kësaj bote, edhe që është proces i definuar në mënyrë të përkryer, të përsosur prej anës së Allahut, është edhe fazat e jetës në për të cilat kalojmë, periudhat kohore në për të cilat kalojmë. Allahu Teala ka bërë kader, ka bërë urdhën, ka bërë caktim apo determinim se kush ka me lind, kur ka me lind, sa ka me jetue dhe si ka me jetue. Dhe Allahu Teala ka caktuar këto periudha kohore, këto faza në për të cilat ka lënë njeriu në jetën e kësaj bote, dhe ne me dëshirën apo pa dëshirën tonë do t'i kalojmë këto ashtu që ka caktuar Allahu. Pra, janë periudha kohore të cilat shumica e njerëzve i kalojnë. E para prej tyre është që Allahu Teala na krijon të dobët. Jemi të krijuar të dobët dhe kjo është faza e parë kur jemi të vegjël, kur jemi fëmijë. Pastaj prej kësaj dobësie Allahu Teala na forcon, bëhemi të fortë, edhe është ajo mosha e mesme. Mosha e mesme. E pastaj me kalimin e kohës, jo të gjithë, po një pjesë e madhe e njerëzve, e arrin edhe moshën e shtyrë apo pleqërinë. Dhe këto periudha kohore, këto faza, jenë pra të natyrshme tek muslimanët dhe tek jo muslimanët. Andaj, ne si besimtar musliman, me njerëzit që jenë për këto faza duhet të sillemi në mënyrën më të mirë. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Leysa minna men lem yerham saghirana wa yuqir kabirana." Nuk është prej nesh, domethënë nuk është prej pasuesit sunetit të pejgamberit alaihi salatu wasalam, ai i cili nuk i mëshiron të vegjlit. Pra nuk është prej nesh ai i cili nuk i mëshiron të vegjlit tan. Wa yuqir kabirana, edhe nuk i respekton, nuk i nderon të moshuarit tan. Pra këto janë dy faza apo periudha të jetës që janë pak më specifike. E para, fëmijët janë të dobët, edhe janë emocional, edhe janë të ndjeshëm, andaj çka mund të bëjnë gabime, mund të bëjnë lëshime, mund të bëjnë veprime të cilat ndoshta nga një herë nuk janë të dashura dhe të pëlqyra për neve. Mirë po, çka do të me bo besimtari musliman? Duhet me qeni mëshirë shumë në raport me fëmijët. Duhet me qeni mëshirë shumë në raport me fëmijët në përgjithësi, fëmijët tanë. Dhe pastaj kjo periudha tjetër, kjo faza tjetër, faza e pleqërisë, kur njeriu hyn në moshën e shtyrë, edhe atëherë prapa e ndjen një dobësi në shëndetin e vetë. Fillon me harru gjanat, fillon mos me mendue gjanat që i ka mendu kur ka qenë më i ri, fillon me ndje atë paaftësinë e tina për shumë punë të cilat i ka kryer kur ka qenë i ri, nuk mundet me i bë, fillon edhe shëndeti me u dobësue. Andaj në këtë fazë, në këtë periudhë kohore, çfarë do të bë? Duhet me i nderue, duhet me i respektue të vjetrit, të moshuarit tanë. Duhet me i nderue, me i respektue të moshuarit tanë.
Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se njeriu më i mirë kur e kanë pyet pejgamberin alayhi salatu wasalam në hadithin e Abi Bakrat radhiyallahu anhu e kanë thonë cili është njeriu më i mirë ejun nasi khair cili është njeriu më i mirë pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë men tale umuruh wa hasuna amaluh ai që jeton gjatë me punë të mira ai pra që jeton gjatë e arrin moshën e plesnisë së shtyrë, mirë po shka, me punë të mira, me vepra të mira. Dhe nëse ne jetojmë gjatë, kjo është saktimi Zotit, po dhe nëse jetojmë shkurt është saktimi Zotit, ndërsa është përzgjedhja jonë, a kena me përzgjedh ne me punu punë të mira, apo punë të këqija. Pastaj është pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ejun nasi sharr, cili njëri është më i keq, cili njëri është më keqbërës, Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë men tale umuru wa sa amalu. Ai cili jeton gjatë mirë po punon punë të këqija. Ai cili jeton gjatë me punë jo të mira. Se me jetu gjatë me punu punë të mira të ka nderu Zoti. Amo me jetu gjatë e me punë të këqija të ka dënu Zoti. Kështu që kjo kategori, kjo mosh, mosha shtyr janë një mosh e ngjeshme, janë një kategori e njerëzve që Allahu Teala i ka bërë me qenë ata baballarët tanë ose gjyshit tanë. Andaj të moshuarit, kush do qofshin ata, a i kemi në lidhje farefisnore familjare, apo nuk i kemi në lidhje farefisnore familjare, ata e meritojnë respektin ma të madhë të mundshëm. Për ata, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, min izlalillah, nga madhrimi Allahut, nga lartësimi Allahut është ikramu dhe shejbetil muslim me nderue, me respektue të moshuarin prej muslimanve. Pra, me i respektue, me i nderue të moshuarit musliman. Kjo nuk do të që ata të tjerët mos me i respektue, me i nderue. Mirë po në radhë të parë, me qenë qëfar mirë njës falenderuës ndaj të moshurve tanë, sepse të gjithan të arriturat që ne i kemi sot edhe i posedojmë, janë pas saktimit Allahot janë rezultat apo sukses i punë që i kanë bërë baballarët edhe gjyshrit tonë. Andaj besimtari musliman, pra nëse e madhran e lartësan Allahun të ala, a i duhet me nderue me respektue edhe të moshuarin që e kanë shtëpinë e ti, apo të moshurit që i kemi në farefisin tonë, apo të moshurët që i kemi në rrethin ku ne jetojmë edhe veprojmë. Po ashtu të ndërua vlezër, du të me pas parasysh se të moshuarit nuk janë ngarkes, nuk janë sprov apo runa zotë fatkeqësi në mesin tonë. Të moshuarit janë begati, të moshurit janë begati, sepse të ka dhonë zotë i mundësin të ka dhonë rastin, me usil mirë me një kategori të caktuar të njerëzve, edhe çka, edhe me marrë shpërblime, me marrë sevape të lloj-llojshme. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam na mëson se nga punët të cilat e madhron besimtari Allahun apo me punët me të cilat e madhron besimtari Allahun është edhe respekti edhe nderi që ju bëhet të moshuarve. Kur jemi te kjo kategori e njerëzve, sa po kalon koha, numri tyne po shtohet. Numri të moshuarve po shtohet. Dhe bota po plaket. Sidomos kontinenti ku ne jemi, Evropa, është kontinenti shquar me pleqe dhe me plaka. Edhe nëse kemi një jetë, edhe ne do të arrim këtë periudhë kohore. Andaj të interesohemi të mbjellim farën e mirë sepse duhet me korë dikur. Se ai që punon, ai fiton. Edhe ai që mbjell, ai korë. Kështu që si të sillemi nesër me të moshuarit ton, ashtu kanë me usill kush të rrit nesër kur ne të jemi në fazën e pleqërisë apo kur të jemi të moshuar. Dhe sot bota si pas statistikave që jenë dhonë vitin 2020, para 2 viteve,
sot bota numron 25% të popullatës së globit me njerëz të moshuar. Do me thonë, në total, prej 100% të njerëzimit, 25% janë të moshuar në moshën e shtyrë dhe me të moshuar prin Evropa. Derisa venet aziatike dhe afrikane, ato kanë natalitetin në nivel të nalt. Ende shtohen shumë ato shtetë, ato vende. Evropa e ka natalitetin e vogël, lindshmërinë e vogël, ndërsa mortaliteti vdekja është shtue. Kështu që një pjesë e madhe vendeve evropiane po përballen me krizë edhe ekonomike për shkak të numrit të madh të moshuarve, të cilët marrin pensione të mira dhe ato normal pensione të zbrazin buxhetin e shtetit. Na nuk e kemi atë problem tek ne, mirëpo me qenë se jetojnë në këto vende, edhe ne një farforme po ndikohemi për vendeve europrendimore. Çdo herë vëllazën çka është marrë dhe mirë, bën me marrë, prej kuj do të qoftë. Ajo që është marrë dhe mirë, bën me marrë prej kuj do të qoftë. Qoftë prej lindjes, qoftë prej prendimit, apo prej kuj do të qoftë. Mirë pa ajo që nuk është në traditën, kulturën, në fenë tonë, nuk është mirë me marrë. Sepse, pasojat në të ardhmen, do të vrehen. Pasojat e imitimit të verbër që po ja bojmë të tjerve, do të vrehen. Andaj, ne nëse përkujdesemi për të moshuarit, në fakt do të thotë me u përkujdes mas pari për prindrit tanë. Dhe ma mërmendja që në gjarjet e fundit që ndodhen, nuk du me i komentu se mu bojt te për të aty, dhe nuk ka nevoj se cili me dhonë mendimin e vetë aty i madhi vogël, i mëtën edhe rjetet sociale të shkru se cili. S'keni nevoj me i dhonë tash zërë. Keni lyp shtëpia të moshuarve, shtëpia të pleqve, po, qëto janë pasojat. Se na kure kemi thonë këtu para 10 viteve, në këtë gjami, në këto lagje ku ne jemi, që nuk kemi nevoj për shtëpia të pleqve, edhe të plakave, nuk kemi nevoj. Shumë kush ka bo vrejtje masane lebe, që s'kemi nevoj. E ta shti i madhi vogël i një qunë kam, qysh me rejë, po i rejën vëllohet edhe në Evropë, i rejën në Zvicër, i rejën në Gjermani, i rejën këtë Evropën. Vë që i rehen pak matinës, pëse apo ta trajton si nane si baba, edhe mos u shqetësoni shumë, nuk ka nevoj edhe medjat me i dhonë shumë zërë. Nëse ti nuk e dëmë babën tënë edhe nanën tënë, edhe ty së dhemë zemra për të, e ty shkarrin e për shtetet evropiane, e nanën edhe babën leje në shtëpinë të moshurë të pleqve, qka po pretë, a mos ka me ta puthë me në gjesë në balë, a mos ka me ta la me ta shpërla, ajo ato e shef si një objekt që në merë pare për i tina, që i kaq? Andaj pra dita jonë, e këti popull, e këti veni, ka qenë me qindra, me mira vite, pa shtëpit e pleqve. E tash, a ka rastet të ralla kur dikush, është sprovu, Allah nuk i ka dhënë fëmi, edhe ajo nuk është i handikepum, absolutisht. Ajo mund me qenë ma i zotit se na, ma i mire, ma i shnoshe, ma i ditën, ma i shkollume, ma krejt. Po si ka dhonë zotit fmi? Atëherë, elhamdulillah, e kemi një shtëpi që atje të moshuarve, që ullheqet nga një hoxhë nderuar dhe respektuar, edhe atë është një staf, mashallah, aty, autoritativ, djemë që punojnë natën edhe ditën, edhe rastet rralla e kemë që të vend. A mo jë gjdo qytet që ishë po pretendohet, do të me pas, po thujnë shtëpia të plegjve. Do të me i pas, pse? Se s'po ka më në ko me umar me babën edhe me nane, s'po ka ko, vlau s'po ka ko, motra, edhe besëmni vlazen, besëmni, se ndoshta edhe dikujt i duket pak e madhe, po këtu në krye qytet ka njerëz që dhanë 1.000 euro. E one nuk e di, po 1.000 euro e di one, a mo dikush më ka honë edhe deri 1.500 ka raste, kur vlazdit edhe motat i mledhin prendim, e mi au këshyrë nanën edhe babën këtu në Prishtinë, e ata me nejta tjene për venet e tyne, djemët edhe vajzat, nipat edhe mesat. Se me shifra ma të vogla 1.000 poshtë, ka plet raste. Andaj, a është kjo edukata jonë që e kemi të rashigu për i prindve tonë? A është kjo edukata jonë që e kemi marë për i fejës tonë? Nuk është. Kështu që ju quna të ri, edhe ju tjirë që një matë pjekon, përkatit një vendet e juve, për veten e juaj,
aty ku po i qeni prendrit, nanat edhe babalart. Ku ti që ishë ata që aty ki me shku, pa i po përbalet me knatësi, edhe ti me thonë u knaqë në thoi, zase s'knaqë është pasha zotin. Vëllaj, krejt stafi aty, me infermierë, infermierë, me menagjerë, e me krejt mu që unë ka me të fritë mirë, nuk naqësh. Se natyra, natyra të moshurit është me qenë me ma të afërit, ma të dashurit. Andaj, kisha mi ju lutë, juve të rive, që sa hapni atje shtëpia të moshurve, hapni dyrë të juaja, hapni dhoma të juaja, kur të ndërtoni shtëpit, apo i boleni banesat, një prej atyne, pikave të rëndësishme është një dhomë me qenë për nëmën edhe për babën, ajo me qenë kryesorja bile. Një dhomë e vogël, edhe një banje me pasë. S'po lypin shumë ata. Na që ka argjojnë për lukse tona, ata minimumin e marrin. Sepse ti sa do që të kishë, nëmëna baba nuk të lypë, edhe kur t'i epshtet, më mërë e birë se po argjojsh. Andaj kishëm ju lutë atë kulturën prendimore lejeni, sepse sinqerisht, nëse fillani me ta atëherë, të moshurit ton kanë me metë në për shtëpia të plegjve, plakave, edhe kanë me metë me qenë edhe me mace, edhe për fundimi dhim shumë me tarë deka, e pranë vetës me pas qenin, e pranë vetës me pas mace. Shumë vdekje ramësht, shumë vdekje fështirë. Vëllaj ka me jave me mujë vende në për Evropë që vdesi njerëzit, edhe nuk e diktan askush, e ka rastë që raportojnë qeni ullërin, kërkush se dëgjën, edhe handi kurat pronarin e vetë ose pronarin, se i uritën është, e kure zbulojnë mas jave apo mujve, edhe qeni ka ngordh, edhe i pronari ka vdek, edhe vdekje e randë. Andaj harajeni që maca edhe qeni për kujdeset për ty ma mirë, se sa vajza edhe djali, u po flasë për ato vajzat edhe djemë që jetë mirë, se ullaj për do djemë për disa, ata jenë pak, sigurisht në shta qeni edhe maca kujdeset ma mirë se sa disa, pa ata jenë shumë pak. Ata jenë shumë pak. Allah në ndihmoft, Allah në uzoft, edhe me u përkatit për pleçnin ton, Allah në mundsoft njëren më të mirë të mundshme, walhamdulillahi rabbil alamin.